Përshëndetje të gjithëve, rikthehemi bashkë me lajmet e orës 11 këtu në News24. Kryeministri i Kosovës ja ka revokuar lejen për të vizituar komunën e Skënderajt presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Vendimi i Haradinaj erdhi pas protestave të qytetarëve, ndërkohë më njoftojnë nga regjia se do të shkojmë menjëherë në lidhjen direkte me selinë e Partisë Demokratike ku po flet deputeti Aurela Pampuri. Në hospitalore universitare Nën Tereza, ose vjen në sasi fare të vogla, të cilat nuk arrin të përmbushin nevojat e pacientëve, ashtu siç ndodh me herceptinën për pacientët me kancer dhe me medikamente të tjera. Në këtë situatë, ku luhet me jetën e të paktën 300 pacientëve me hemofili, Ministria e Shëndetësisë hesht dhe nuk shpjegon pse QSUT nuk blen faktor të mjaftueshëm për trajtimin normal të sëmurëve. Ata nuk mund ta blejnë dot vetë faktorin, i cili kushton nga 1.200.000 deri në 2 milion lekë të vjetra. Nëse kjo qeveri nuk do të shpenzonte para për luks, medikamenti për hemofilikët nuk do të mungonte asnjëherë. Vetëm në 8 muaj, qeveria Rama ka harxuar 6 milion euro për të bërë zyrat e veta të rehatshme dhe luksoze, ndërsa qindra pacientë me hemofili rrezikojnë të invalidizohen nga mungesa e faktorit. Këto para që abuzohen me tendera të tjerë korruptiv nga Ministria e Shëndetësisë mjaftojnë për të blerë faktorët për pacientën hemofilik dhe për të krijuar atyre kushtet të kurohen në qytetet ku banojnë, pa që nevoja të torturohen disa herë në muaj duke udhëtuar për në Tiranë. Por kjo neglizhencë e qeverisë ndaj tyre ka detyruar që shumë prej tyre të emigrojnë dhe të gjejnë në vendet ku kanë shkuar shërbimin i cili u kishte munguar në vendin e tyre. Politika e kësaj qeverie për të harxuar nga njëra anë miliona euro për luks, apo për të paguar miliona euro në vit për koncensione të dështuara në shëndetësi, dhe nga ana tjetër braktisja e të smurëve me hemofili, kancer apo me sëmundje të tjera të rënda që kushtojnë, është një tjetër politikë çnjerëzore dhe e papranueshme. Anulimi i koncensioneve korruptive, që paguhen 75 milion euro çdo vit nga taksat e shqiptarëve dhe përdorimi i tyre për shëndetin e qytetarëve, është prioritet i Partisë Demokratike. Ju faleminderit. Ka përfunduar deklarata e deputetes së Partisë Demokratike Aurela Pampuri nga selia e kësaj partie. Ne do të vijojmë me të tjera zhvillime në edicionin informativ. Kryeministri i Kosovës ja ka revokuar lejen për të vizituar komunën e Skënderajt presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić. Vendimi i Haradinajt erdhi pas protestave të qytetarëve shqiptar, të cilët kundërshtonin këtë vizitë. Ministri i Jashtëm Pacolli deklaroi se për këtë vendim morën mbështetje ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj ka njoftuar se i ka tërhequr lejen e dhënë presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që të vizitojë këtë të diel fshatin Banj të komunës së Skënderajt në Drenicë. Tërheqja e lejes është bërë pas protestave të qytetarëve shqiptar të kësaj komune, të cilët kishin bllokuar rrugën duke vendosur gur dhe objekte të tjera të ndryshme me qëllim që të parandalojnë vizitën e Vučić. Përmes një postimi në Facebook, Haradinaj ka njoftuar masën e marrë pak me vonesë për presidentin serb. Siguria e qytetarëve është mbi të gjitha. Kam tërhequr lejen e dhënë nga Ministria e Punëve të Jashtme për vizitën e presidentit serb në zonën e Drenicës. Ky vendim hyn në fuqi menjëherë. Në ditën e parë të vizitës së tij në Kosovë, presidenti serb qëndroi në Zubin Potok e Zveçan, ndërsa një ndalesë të veçantë kishte tek liçeni i Ujmanit, të cilët serbët e quajnë Gazivod. Prej aty Vučić bëri thirrje për një zgjidhje paqësore ndërmjet shqiptarëve dhe serbëve, por dhe këmbguli që pasuritë dhe burimet ekonomike si Ujmani dhe Trepça janë sipas tij pasuri e Serbisë. Ndërkaq që gjatë një bashkëbisedimi me përfaqësuesit politik të serbëve të Kosovës të zhvilluar në Zveçan, ai tha se me gjithë përpjekjet e mëdha është gati i pamundur të arrihet një marrëveshje pranueshme ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit në kuadër të dialogut të Brukselit që po lehtësohet nga Bashkimi Evropian. Ndërkohë vendimi i Haradinajt për të ndaluar vizitën e Vučić në Skënderaj erdhi pas protestave të qytetarëve në këtë komunë. Një grup qytetarësh nga Skënderaj ka bllokuar rrugën që çon për në fshatin Banj të kësaj komune për t'ia bërë të pamundur presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić që ta vizitojë zonën.
Shoqatat e dala nga ish strukturat e ushtrisë çlirimtare të Kosovës nga kjo komunë kanë ftuar qytetarët që të dalin në rrugë që nga orët e mëngjesit për t'i pamundsuar Vučićit të shkojë në fshatin Banj. Duke ju kërkuar secilit mirëkuptim në një ditë fundjavë, por duhet ju ftojmë në protestë, sepse po vjen pa kërkuar falje një president i një shteti që ka vrarë, masakruar dhe dhunuar popullatën e pafajshme, thuhet në ftesën për protestë të këtyre shoqatave. Ta ndalojmë Vučićin që të mos shkel në tokën e Drenicës, thuhet në njoftim. Kërcënohet me jetë për shkak të detyrës dyqtari në Korçë Besnik Shehu. Ai është kërcënuar mëngjesin e së shtunës nga 65 vjeçari Emin Myrtollari dhe Muhamet Hoxha 66 vjeç, teksa ishte ulur në një lokal të Korçës ku po pinte kafen. Myrtollari dhe Hoxha, banues në Porodin, e kanë kanosur me fjalë gjyqtarin Shehu edhe për familjen e tij. Shkak është bërë një çështje pronash që gjykatësi Shehu ka shqyrtuar në vitin 2016. Denoncimi është bërë në komisariatin e Korçës nga vetë gjyqtari 54 vjeçar, ndërsa autorët janë shoqëruar për në komisariatin e qytetit dhe sipas policisë, në konsultim me prokurorin e çështjes, u proceduan në gjendje të lirë për veprën penale kanosje për shkak të detyrës. 2 të rinj nga Vlora janë deklaruar të zhdukur nga familjarët e tyre prej më shumë se 2 muajsh dhe ende sot nuk dihet fati i tyre. Ata janë larguar nga banesat në muajin qershor dhe që atëherë nuk janë kthyer më. Lutfi Xhaferi, babai i 34 vjeçarit të zhdukur Albano Xhaferi në Vlorë, tregon se i biri u zhduk një muaj pasi ishte kthyer nga Belgjika dhe 2 ditë më vonë sipas tij u zhduk edhe shoku i tij, me të cilin Albano ishte njohur në Belgjik. 2 të rinj nga Vlora konsiderohen të zhdukur prej 2 muajsh dhe as familja dhe as policia nuk kanë informacion për fatin e tyre. Policia e shtetit ka reaguar vetëm sot për ngjarjen e rëndë, ndërsa thotë se po punohet me intensitet për gjetjen e 2 të rinjve, Albano Xhaferi dhe Elvis Troqe. Vetë familjarët nuk kanë dashur ta bëjnë publike ngjarjen e rëndë, por se mungesa e një përgjigje pozitive nga policia e Vlorës i ka ndryshuar mendjen babait Albano Xhaferit, i cili ka vendosur të thyej heshtjen. Për News24, Lutfi Xhaferi tregon me detaje zhdukjen misterioze të birit, që thotë se kishte vetëm pak muaj që ishte kthyer nga Belgjika, ku kishte jetuar për një periudhë kohe. Iku në një muaj në Belgjik, edhe kur erdhi në Belgjika ndodhi kjo punë. Tani ka bërë diçka ndej, kanë lidhje këto me njëra tjetër. Ku ti gjë. Të hënën kishte vajtur nusja me gjithë krushkën me një fjalë në prokurori. Ata i kishin thënë që mund të jetë zhdukur. Po mund të ta kenë vrarë në një vend. Xhaferi thotë se për herë të fundit e ka parë djalin mbrëmjen e 18 qershorit, rreth orës 23, kur një makinë erdhi dhe e mori për ta çuar në shtëpi. Tonë që ka ikur me një djalë, me një Passat, ku diun, makina që sipas asaj se tregon njëri në ata që kanë parë. E parë që iku me filanin edhe, po një farë Klodi thoshin. Po dhe ai pas ka një emër tjetër, ku di ai vinte me lloj shokësh, herë me njërin, herë me motor, herë me makinë. Xhaferi është i vetmi që hedh sadopak dritë edhe në zhdukjen pak ditë më vonë të një të riu tjetër, po nga Vlora, i cili sipas tij kishte qenë shok me Albano në Belgjik, e prandaj ishin kthyer bashkë në Shqipëri. Atë shokun tjetër nuk e njeh fare. Atë Elvisin. Se njeh. Vetëm që di që është djali filanit, 20 ditë më mbrapa, kam marrë atë tjetër. Ku dhe kërkoj, po e gjeti policia, e gjeti, po së qatë të mundon. Me shpresë në dorë të policisë, e kam rritur me djerës. A ne jeri po, ti kërkoj, ma dhe gjirë, qatë të mundon. Më herët lajmin për zhdukjen e 2 të rinjve në Vlorë kishte lajmëruar ish kryeministri Berisha, që në adresën e tij në Facebook postoi një mesazh të atij që e quante Prindi Digital. Në mesazhin e publikuar prej tij në datën 3 shtator 2018, personi në fjalë lutet që të mbetet anonim, ndërsa i qan hallin dhe i kërkon ndihmë, duke pretenduar se e di shumë mirë se kush ja ka marrë djalin dhe se për gjetjen e tij nuk ishte bërë asgjë. Një makinë tip Benz është djegur në orët e para të mëngjesit të sotëm në qytetin bregdetar të Vlorës. Ngjarja ka ndodhur në lagjen 28 nëntorin, ndërsa mjeti tip Benz me targa AA007EP ka qenë i parkuar poshtë një pallati. Mësohet se automjeti është në pronësi të një 27 vjeçari me inicialet RB.
Menjëherë sapo është konstatuar zjarri, ekipet e zjarrfikses kanë mbërritur në vend ngjarje dhe kanë neutralizuar flakët pavarësisht se mjeti ishte shkrumbuar pothuajse plotësisht. Nuk dihen ende shkaqet dhe motivet e ngjarjes, por paraprakisht policia po heton në 2 pista, atë të zjarrvënies së qëllimshme dhe të një shkëndije elektrike. Pas turit të llogaridhënies së qeverisë, është radha e kryebashkiakëve për të bërë një tur të tillë. Edi Rama mblodhi dje kryesinë e Partisë Socialiste, ku udhëzoi krerët e bashkive të analizojnë punën e qeverisjes lokale në të gjithë vendin para zgjedhjeve lokale. Socialistët ndryshe nga një ditë më parë dolën më të relaksuar nga mbledhja e kryesisë së partisë, e cila zgjati 30 minuta. Edi Rama u largua në këmbë nga ambientet e Pallatit të Kongreseve, krah për krah me Gramozoruçin dhe Vangjush Dakon. Të gjithë ishin përpjekur të ndiqnin kodin e veshjes së kryesocialistit, por kishte edhe nga ata që atletet i kishin harruar në shtëpi. Komunikimi për mediat këtë herë u la Elisa Spiropalit, sekretare për bashkëqeverisin dhe aleancat në PS, e cila vuri theksin tek porosia e kryetarit për nisjen e turit të llogaridhënies së kryebashkiakëve socialist. Nga rezultati i tyre mësohet se do të varet edhe rikandidimi për një mandat të ri. Kryetarët e bashkive dhe gjithë ekipet bashkiake do jenë në territor për të takuar me qytetarët, për të marrë problematikat në çdo njësi administrative të Shqipërisë dhe pastaj do bëhet një analizë për qeverisjen lokale në të gjithë territorin. Në Asamblenë e Partisë Socialiste, Edi Rama kërkoi përjashtimin e deputetit të Kurbinit, Gjetan Gjetani, por vendimi për largimin e tij nga radhët e socialistëve pritet të zyrtarizohet në mbledhjen më të afërt të grupit parlamentar. Vendimi nuk është kompetencë e kryesisë. Komenti thumbues nuk mungoi as për mbledhjet e kundërshtarit politik në Shkodër dhe Elbasan. Ne refuzojmë të bëhemi pjesë e politikës së ditës, e gicmiceve dhe gërvëreve me opozitën, e cila siç duket fatkeqësisht ka zgjedhur që betejën parlamentare ta bëjë në hotele me 5 hyje në qytetet e Shqipërisë. Burime nga mbledhja bën me dije se Rama ka këmbgulur për nisjen e një fushate digjitale në Partinë Socialiste, duke kërkuar që paralelisht me fushatën elektorale në terren të zhvillohet një betejë online nga ana e funksionarëve dhe zyrtarëve socialistë. Nga Shkodra, duke ju referuar ngjarjeve të fundit, ambasadore gjermane Susan Schutz deklaroi se pavarësisht përmirësimit në luftën ndaj krimit, prokuroria dhe policia duhet të bëjnë më shumë në mënyrë të veçantë për krimin e organizuar. Gjermania është angazhuar që Shqipëria të përfshihet në Bashkimin Evropian. Do të kishim dashur të hapeshin negociatat që në qershor, por Shqipëria duhet të bëjë më shumë për 5 prioritetet në mënyrë të veçantë për krimin e organizuar. Shqipëria ka shënuar përmirësime sa i takon luftës kundër krimit, por duhet të bëjë më shumë. Prokuroria dhe policia duhet të bëjnë më tepër. Hetimet duhet të jenë më të thelluara sa i përket ngjarjeve kriminale. Në lidhje me vettingun, është një proces që po ecën pozitivisht, por duhet të vijojë më tepër dhe duhen më shumë rezultate konkrete. Të gjitha vendet vakante të mbushen sa më parë. Në vazhdon e denoncimeve ndaj Ministrisë së Brendshme dhe Policisë së Shtetit, Partia Demokratike ka publikuar një tjetër rast. Deputeti Ervin Staliani denoncoi ndërhyrjen nga zyrtarët e Ministrisë së Brendshme për lirimin e 3 personave të arrestuar te Krana e Hedhun pas një përplasje me armë zjarri. Policët e thjesht janë të shitur nga drejtuesit e tyre politik dhe të sfiduar nga krimi. Është kjo akuza që vjen nga Partia Demokratike. Në një dalje për media, deputeti i kësaj force politike Ervin Staliani denoncoi një rast të ndodhur në qytetin e Lezhës. Sipas deputetit demokrat, pas një përplasje me armë në zonën e Ranës së Hedhur, policia ka arrestuar 3 persona të armatosur, të cilët më pas janë liruar pas një telefonate të ardhur nga Ministria e Brendshme. Patrulla policore ka bërë ndalimin e personave me inicialet S nga Lezhë, FF nga Shkodra dhe IS nga Kopliku. Pas kontrollit, atyre u gjetën armë zjarri dhe ne disponojmë foto të bëra nga vetë policia e shtetit të armëve të gjetura në makinat. Kriminalët janë liruar pas një telefonate nga Ministria e Fatmir
Gjafajt. Pas kësaj telefonate nga të pushtetshmit që nuk e duan vettingun në politik, armët e zjarrit janë kthyer në lodra dhe banditët dhe kriminalët janë kthyer në qytetarë të respektueshëm duke u lënë të lirë. Kjo është tradhtia që u bëhet në detyrë policëve që janë të rrethuar jo vetëm nga krimi, por dhe nga aleatët e krimit në qeveri. Saliani tha se Partia Demokratike do të vijojë të këmbgul për të bërë vettingun e politikanëve dhe për të dërguar para drejtësisë ata që kanë lidhje me krimin. Prandaj është jetike miratimi sa më shpejt i fazës së dytë të dekriminalizimit që do të pastrojë qeverisjen nga krimi. Partia Demokratike është e vendosur të luftojë në çdo kohë të gjithë politikanët e lidhur me krimin, duke i larguar ata nga politika dhe duke i nxjerrë në çdo kohë para drejtësisë. Partia Demokratike prej ditësh ka denoncuar ngjarje të ndryshme kriminale të ndodhura në disa qytete të Shqipërisë. Ngjarjen e ka konfirmuar dhe Ministria e Brendshme në një reagim menjëherë pas deklaratës së Salianit, por sipas Ministrisë së Brendshme, vetëm njërit prej 3 personave i është gjetur një pistolet tip Ekol me krahër pa fishek. Pas ekspertimit rezultoi se pistoleta nuk ishte armë zjarri, por armë stimuluese zhurmuese, thuhet në reagim. Për këtë arsye 26 vjeçari ES është proceduar për prodhim dhe mbajtje pa leje të armëve të gjuetisë dhe atyre sportive, si dhe për prishje të rendit publik. Për 2 personat e tjerë, Ministria e Brendshme thotë se ata janë lënë të lirë, pasi nuk kishte element të veprës penale. Në reagim mohohet që ministri Gjafaj të ketë telefonuar ndonjë nga drejtuesit e policisë së Lezhës për t'i udhëzuar për veprime procedurale dhe policore. Partia Demokratike akuzoi kryeministrin Rama se po dënon për herë të dytë ish të përndjekurit pasi po redukton me ligj fondin për dëmshpërblimet. Sipas Partisë Demokratike, paratë destinuara për këtë shtresë, Rama i ka vënë në dispozicion të koncesioneve korruptive dhe PPP-ve që u jep familjarëve dhe miqve të tij. Ky ligj që propozon Rama injoron rregullat e trashëgimisë dhe parashikon që pjesën takuese që u takon familjarëve të përndjekurit politik, që nuk jetojnë më, tashmë e zhvat Rama dhe e fut në buxhetin e shtetit për ta përdorur për koncesionet korruptive të tij. Ky ligj deformon mekanizmin e shpërndarjes së dëmshpërblimit, duke e hequr dyshemen dhe duke përcaktuar në vend të tij një tavan për dëmshpërblimin vetëm prej 1 milion lekësh. Po ashtu me këtë ligj i hapet dera qeverisë ta rishikojë edhe një herë dëmshpërblimin e marrë nga të përndjekurit. Ligji dhe justifikimi për mungesën e parave është një shuplak e radhës për çdo të përndjekur. Teksa Rama shpenzon ai vetëm për luks plot 11.3 miliard lek, aq sa është edhe fondi i përndjekurve politik. Heqja e dëmshpërblimit është tregues i radhës se ata që qeverisin sot janë bijt biologjik dhe ideologjik të diktaturës djeshme. Është detyrim kushtetues, e mbi gjitha është një detyrim politik i Partisë Demokratike që ditën e parë të qeverisjes do të shfuqizojë këtë ligj e do të rikthejë edhe një herë shpërblimin e drejtë e të plot të shtresës së të përndjekurve politik. News24 udhëtoi drejt fshatit të thellë malor të Rabies në Memalia, aty ku 43 vjeçari Alket Muho u vra me armë zjarri teksa kulloste baktit. 43 vjeçari kalonte ditët në varfëri, ndërsa jeta i iku për një rrip toke. Policia vuri në pranga 2 autorët e krimit, Hetem Muhon dhe djalin e tij 20 vjeçar. Alket Muho u vra ndërsa ishte duke kullotur tufën e baktive, që i sillte të vetme të ardhura për familjen e tij prej 3 antarësh në fshatin e largët Rabie të bashkisë Memaliaj. Fshati fshehur mes maleve në një terren tepër të thyer ka shumë pak shtëpi të banuara. 43 vjeçari jetonte me bashkëshorten dhe djalin e mitur në një kasolle të ndërtuar me drasa, ku skamja dhe mizeria flasin në çdo centimetër. Kjo hapësirë shërbente për gjithçka: një krevat, një divan i vjetër ku flinte fëmia i vogël, një televizor dhe një sop druri ishin pasuria e tyre. Alket Muho u masakrua me rreth 10 plumba për një rrip toke që lidhte 2 banesat e vetme në atë hapësirë.
Ky është vendi ku është gjetur i vrarë viktima Alket Muhaj ditën e djeshme. Ende në tokë janë të freskëta gjurmët e gjakut që kanë lënë trupi i tij i përshkruar nga plumbat. Kanë qenë disa plumba të cilat kanë përshkruar trupin e të ndjerit dhe sipas të dhënave edhe nga vjeri i tij kanë qenë armë Kalashnikov të cilat kanë pothuajse shuar fare pjesën e majtë të trupit të tij. Mendohet se vrasësit mund të kenë ardhur nga kjo anë dhe pikërisht këtej të jenë larguar. Prej vitit 2013, familja e Alketit dhe kushërimet të tij ishin në konflikt të vazhdueshëm. Ndër vite mes tyre nuk kanë munguar përplasjet fizike dhe përballjet gjyqësore, derisa mesditën e 6 shtatorit 2018 konflikti përfundoi tragjikisht. Babe bir 59 dhe 20 vjeç ekzekutuan të afërmin e tyre 43 vjeçarin Alket Muho. Ky segment rruge është pikërisht rruga e cila ka qenë edhe si moll sherri ndërmjet dy familjeve, familjes së viktimës dhe të një familje pak më poshtë ku jeton vetëm një plakë e moshuar prej vitesh. Të dyja familjet janë konfliktuar pikërisht për këtë rrugicë, pasi plaka që jeton pak më poshtë ka kërkuar familjes së viktimës që të mos kalonte dhënd në këtë pjesë rruge që sipas birit të secilit kjo rrugë ka qenë pyll dhe ka qenë e të gjithëve. Jeta e vështirë e Alketit në këtë fshat u mbyll kështu mes maleve, në tokën për të cilën gjithë jetën u konfliktua me të afërmit. I ardhur nga një divorc me 2 fëmijë, një 15 vjeç nga martesa e parë dhe 5 vjeçari mitur nga martesa aktuale, e u la të vetmen pasuri, një rip toke që i mori jetën. Mjerimi ka mbërthyer prej vitesh familjen Geraldiu në kryeqytet në të cilën jetojnë edhe 2 voglusha. Ata nuk kanë ushqim, drita, ujë, veshje apo një shtëpi me kushtet minimale të jetesës. Kryefamiljari Selajdini dëshpërimisht kërkon ndihmë për të ushqyer gruan e sëmurë dhe vajzat e tij. Jo shumë larg kilometra larg qendrës së kryeqytetit, mbrapa shkollës nëntëvjeçare e Bajram Curri në Allias, ndodhet kjo ndërtesë e harruar. Prej shumë kohësh, brenda saj është strehuar familja Geraldiu me 4 antar, mes të cilëve edhe 2 voglushe të pambrojtura. Mjerimi dhe skamja janë ulur këmbgryq, e përpos kushteve të këqija, kjo familje nuk ka as drita e as ujë. Kamera e News24 sjell këto pamje tronditëse që ngjasojnë më së tepërmi me mesjetën sesa me kohët moderne në të cilën jetojmë. Kryefamiljari i shtëpisë, Selajdini, tregon se kazanët e plerave janë i vetmi burim jetese për gruan 7 zanë dhe 2 vajzat e tij, 5 dhe 8 vjeçare. Gjena i kazon, na i reflektor, na i ke kazonat edhe bidona, e shes 2.000 lek, 1.000 lek, edhe blej me hongër darkën e dregëm. Sa vite keni që jetoni në këto? Tu kom shumë vite u jetoj kështu. Pavarësisht mjerimit ku jeton, vajza e madhe e familjes Geraldiu, Sanja, do të shkojë në klasën e 3 këtë vit rimësimor. Ajo dëshiron të jetë si gjithë bashkëmoshatarët e saj, të ketë një shtëpi, ushqim, drita për të lexuar dhe ujë për t'u larë. Kam nevojë për fletore, për rroba, për një ndihmë, edhe për shkollë. Unë kam nevojë për një çantë dhe për veshje dhe për drita dhe për ujë. Për ushqime. A del me babin ti të mbledhësh kanacën? Nga një herë dal. Selajdini nuk kërkon asgjë për veten, por thërret dëshpërimisht për ndihmë ndaj 2 voglusheve dhe shpreson që t'i lidhet një pension invaliditeti për bashkëshorten e sëmur me probleme të shëndetit mendor. Po patën musit në japin që ushqime për fëmijët, roben e paltuta, për gocat. Kështu gjona shmo për fëmijët me uvesh. E gocë që ta qoj shkollë. Të lidhi një pension këtyne fëmijëve. Ose një ashtu. Asistent pak të edhe kësaj që është e smur, dritat në vend dritë tu. Kjo gogull kjo shpia pak për i dhomë në vend dritën, edhe ujnë. E nëse vuajtjet janë të pafundme tani, afrimi i stinës së ftohtë të dimrit do ta bëjë edhe më të vështirë jetesën e familjes Geraldiu. E vetmja ngrohtësi që do t'i mbështjellë është shpresa. Nga do të kthesh kokën në një banes në Çerkes të Kamzës jeton mes varfërisë dhe braktisur nga të gjithë një grua 57 vjeçare, e paftë për punë, gjysmë e paralizuar dhe pa ndihmë sociale. Brenda Zmali pranon për News24 se dhunohet nga bashkëshorti. Gruaja, fatkeqësitë së cilës nuk mbarojnë këtu, kërkon ndihmë nga shteti.
Kjo është Ngrehina ku jeton dhe strehohet familja Zmali në Çerkesë të Kamzës, vetëm 15 kilometra larg Tiranës. Skamja është ulur këmbkryq si jashtë dhe brenda kësaj shtëpie, e cila nuk ka as kushtet minimale të jetesës, ndërsa orendit janë luks. Në këtë ambiente jeton një grua e dhunuar, një nënë e braktisur pa asnjë ndihmë sociale dhe gjysmë e paralizuar. E sikur të mos mjaftonin gjitha këto, prenda 57 vjeçe duhet kujdeset edhe për djalin e smur. I kam thënë disa herë, do të qenë në vizitojmë, jo, s'kam nevojë unë se jam i smur një gjatë tillë, nuk e pranon qemin, është i smur. Kam qenë e paralizuar prej disa viteve. Kemi në kam pas marrë qenë firi, ma hoqen, më thonë je oftë për punë, nuk më kanë dhënë rrugëzgjidhje në asnjë vend. Ka rase se kemi nëjtë dhe pa ngrënë. Vujtja ime po kalon kështu si e situata në gjendje të vështirë shumë. Me slotëve që nuk i ndalen dhe frikës për të nesërmen, ajo pranon para kamerës se dhunohet sistematikisht nga bashkëshorti. Edhe pse ka denoncuar në polici, 57 vjeçaria vazhdon të përballet e vetë çdo ditë me dhunën dhe fatin e saj. Burri si ta morë pensionin mërzitit me moshën e vështrën sa s'ka ku të shkoj. Deri në ndarjen polici ka arrit që sillten mu dhonë ndaj meje. Kjo jetë që e kam kaluar me ta, kështu e kam kaluar dhe kështu po jetoj përgjithshme. Me zërin që i dridhet prenda tregon se varfëria ekstreme i ka shpërbër familjen. Prej disa muajsh, ajo nuk ka asnjë kontakt me djalin 16 vjeçar. Djali i vogël po, ai ka shku për punë, s'kemi komunikuar tash 3 muaj 4 me ta. Nga pjesëtarët e familjes, mbrojnë nga askush marr për kërkesën e thanas që më ndihmon. E pa aftë për të punuar dhe përballë gjithë këtyre fatkeqësive, gruaja ju bën apel për ndihmë instancave shtetërore. Kujt ti tërkas, kujt i tham, kujt janë kohë nas kujt. Ju lutem shumë, ta gjeni rrugëzgjidhje dhe unë që është për të gjetë. Largohemi nga kjo panoramë që të rënqet me shpresën se dikush pas nesh do të kthej syt nga kjo nënë dhe dhimbja e saj. Me 3 fëmijë të sëmur, Liria nga Fieri apelon për ndihmë për djalin e saj 27 vjeçar, pasi prej 2 muajsh ndodhet i paralizuar në shtrat. Ëma kërkon ndihmë që djalit i mundsohet një mjekim më i specializuar jashtë shtetit. Quhet Ervin Haxhiraj, është 27 vjeç dhe prej 2 muajsh nuk mund të lëviz. Një ndërhyrje kirurgjikale në palcën e shtyllës kurrizore nuk ka mundur të rikthejë lëvizjen të Rjutna Gorishova. Vetë Ervini ka treguar se gjithçka ka nisur rreth 1 vit e gjysmë më parë, kohë kur ju shfaqen edhe simptomat e para të ankthit dhe prej asaj kohe për të kujdeset e ëma Liria dhe 2 motrat, të cilat për më tepër janë me aftësitë kufizuara. Vetë bëma operim kurriz. Ku ka të operim? Në Tiranë te 5. Ja tani jam paralizuar gjithë dhe gjokës, kjo dhe poshtë. Për unë djes dhe i gjë. Po çfarë do kanë thënë mjekët? As të një nuk më kanë shëruar edhe një gjë. Më ka thënë që do vish të bësh terapi të muaj për muaj. Kurimi i të birit është shumë i vështirë për nënën e tij. Vetë Liria ka treguar se bashkëshorti ka ndëruar jetë 11 vite më parë dhe vetë me kujdeset edhe për 2 vajzat me aftësitë kufizuara. Ndërsa ka shtuar se gjithçka e bërë deri tani nuk e ka përmirësuar gjendjen shëndetësore të birit, Liria ka bërë apel për ndihmë. Unë kërkoj nga juve, nga të gjithë, jashtë vendit dhe Shqipërisë brenda vendit, duaj që djali im të vej jashtë shtetit, po pati mundësi të më shërohet, sido që të jetë puna, që të shpëtoj këtë djalë, nuk di nga të shkoj. 2 vajzat i kam të sëmura. Të pamundur për t'i dhënë zgjidhje kësaj situate, 4 pjesëtarët e kësaj familje përballen përditshëm me vështirësi të shumta, me shpresën se e nesërmja do të jetë më e mirë. Përshëndetje, rikthehemi pas publicitetit me të tjera zhvillime. Formalizimi i tokave rrezikon të mos përmbyllet brenda afatit të përcaktuar nga qeveria. Qytetarët në zonat veriore nuk po e vlerësojnë këtë proces, ndërsa shpesh zvarritje krijojnë edhe institucionet bashkëvepruese me bashkitë e vendit. Problematika të shfaqen gjatë një takimi të organizuar për formalizimin e tokave në Bashkinë e Pukës. E teksa fundi i këtij viti shënon dhe afatin përfundimtar të regjistrimit dhe formalizimit të tokave në bashkitë e veriut të vendit nuk ka sensibilitet të madh nga ana e fermerëve apo pronarëve tradicional. Në Bashkinë e Pukës u organizua takimi radhës lidhur me këtë prioritet.
Nënkryetari Mustaf Kopani kërkoi nga specialistët e sektorit të urbanistikës realizimin në kohë të detyrave, por përkundër kësaj, shefi i zyrës së aplikimeve Edmond Prende thotë se procesi po shoqërohet me një sër problemesh të cilët po pengojnë kryerjen e këtij procesi në kohë. Probleme në pjesën e harta topografike, ku ka gabime nga presa, zona pa mbuluar me hartë, kërkesa që po mëna mi nxitën nuk po vinë, e tjerë. Një solucione që nuk na kthejnë përgjigje, siç është agjentësia e trajtimit, agjentësia e legalizimeve apo audizmi, drejtoria e urbanistikës në Qerk. Problemi i pronave dhe tokave në zonën e Pukos është një problem i kahershëm, ndërsa kjo vërtetohet me faktin se ndër vite numri i objekteve të legalizuara nga drejtoria e luiznit Shkodër nuk i kalon gishtrin të njërës dorë. Pa llogaritur pastaj probleme që hasën me tokat bujqësore, që janë një çorganizim i organizuar që nga viti 1992. Përkundër kësaj situate, autoritetet bëjnë të ditur se pas 1 janarit të gjithë ata që nuk kanë aplikuar rrezikojnë të humbin të drejtën mbi pronën e tyre, pasi toka e paformalizuar kalon pronë shtet. Përdoruesit e aksit rrugor fusharës Mirdit janë në panik pasi rrezikohen nga shembja e masivit shkëmbor mbi tunelin e Gjegjanit. Të çarat e shkëmbit janë thelluar, ndërsa shembja nga lartësitë është një rrezik për tragjedi nëse nuk ndërhyet. Banorët e Gjegjanit dhe kalimtarët të aksit rrugor fusharës Mirdit lëshojnë alarmin për rrezikun që ju ka nis pjesa shkëmbore thik mbi tunelin e Gjegjanit. Masivi shkëmbor ditët e fundit ka pusuar qarje masive, çfarë rrezikon rënjen nga qasti në qast. Situata e krijuar ka mbërthyer banorët e zonës në panik, të cilët kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme, teksa kujtojnë se si pasojë e shembjeve të tilla në hyrje të tunelit kanë humbur jetën 3 persona. To kanë humbur 3 jetë njerëzish. Janë plagos shumë njerëz tjerë që mund të jenë statistika, po vdek kanë 3 vetë nga gurë që kanë darku, që ka bërë shumë i rrezikshëm. Tu shemet banë masive, nuk ka se shemet grele të vogël që mund të bjenë makinë, damtojnë makinë, po këtu shemet janë masive. Të ditët e fundit ka pas rënje të vogla në fakt, por pritet një shemje masive atje, që do jetë një katastrofë e pa imagjinueshme. I bëj thirrje shtetit shqiptar që bëjë shmos që ta rregullojë këtë tunel se do të hajë koka njerëzish. Shembjet masive të shkëmbit kanë ndodhur edhe më parë, duke rrezikuar seriozisht jetën e udhëtarëve dhe banorëve të zonës. Projekti për rikonstruksionin e plot të rrugës nuk planifikoi asnjë ndërhyrje në këtë pjesë, e cila tashmë mbetet një kërcënim i paralajmëruar, teksa kohë më parë alarmi është lëshuar dhe nga Shërbimi Gjeologjik Shqiptar, e cili e vlerëson pjesën shkëmbore në hyrje të tunelit si të paqëndrueshme. Tashmë mbetet autoritetit rrugor shqiptar që do evitojë rrezikun përmes shembjes së kontrolluar të pjesës së rrezikshme, betonizimit apo hapjes së rrugëve alternative. Aksi nacional që lidh Beratin me Fierin vijon të mbetet një shqetësim i madh për drejtuesit e automjeteve dhe tregtarët e zonës. Rruga e shkatruar shpesh është bërë burim aksidentesh dhe prej 20 vitesh askush nuk ka ndërhyrë për rehabilitimin e saj. Aksi nacional që lidh Beratin me Fierin prej vitesh është kthyer në një shqetësim për drejtuesit e mjeteve. Nga fshati Porsche në njësinë administrative Ura Vajgurore deri në fshatin Strum të bashkisë Fier, ky aks është pothuajse i pakalueshëm. Shumë e vështirë është, sidomos nata kur kanë ujë me shira me ato, shumë e vështirë si rrugë. Tër jetën nuk e zgjuan, unë kam 20 e ca vjetë shofer, kjo rrugë kështu siç është ka qenë. S'ka vend dorë njerit, pak do të mbushi gropat jo për ndonjë gjë tjetër. Drejtuesit e automjeteve ankohen se rruga po shkatëron makinat, ndërsa thonë se i kanë shuar shpresat për rikonstruksionin e saj. 30 vjetë më rrethi e njëjta gjë është. Dora asnjëherë nuk vjen këtu, vetëm kur vjen koha e votave. Populli gënjet. Gjithmonë të servisi vemne. Ja, dinë vemne rregullojmë. Është ja, s've njëri dorë tu, as e majtë as e djatha. Përveç faktit se ky është një aks nacional, rruga është një domosdoshmëri edhe për banorët e zonave përreth, të cilët duhet të transportojnë prodhimet e tyre bujqësore në qytete të tjera. Vullnetar të Kryqit të Kuq në kuadër të ditës botërore të ndihmës së shpejtë kanë inskenuar tek sheshi Skënderbej raste aksidentesh kur mund të shpëtosh jetë duke dhënë ndihmë. Të rinjt treguan si parandalohen gjakderdhjet, lëndimet e kokës, të bustit kurizor, barku dhe lëndimet e shkaktuara nga goditjet e trupit me sende të forta.
Data 12 shtator është dita botërore e ndihmës së parë dhe për këtë vit Kryqi i Kuq kishte menduar një formë origjinale për t'i dhënë rëndësi kësaj dite. Paraditën e së shtunës, vullnetarët e Kryqit të Kuq tek sheshi Skënderbej inskenuan raste aksidentesh ku demonstruan dhënien e ndihmës së parë. Këta të rinj treguan se të japësh ndihmën e parë është e lehtë pasi nuk duan aparatura, por duan mësuar vetëm teknikat e dhënies së ndihmës së parë saktë dhe korrekt. Ndihma e parë duhet konsiderohet jo si një alternativë për të ndërhyrë në shërbimin e urgjencave, por si një shkallë e parë jetësore për të ofruar një ndërhyrje të shpejtë dhe efektive. Nëse ajo është e menjëhershme, mund të kontribuojë për të ulur shkallën e dëmtimit. Aksidente ndodhin kudo e kurdoherë, në rrugë, punë, shtëpi, në vende ku zhvillohen aktivitete të ndryshme sportive, festime, madje edhe në piknik apo në vende çlodhëse. Prandaj është shumë e nevojshme që në raste incidentesh të ndërhyjnë për të dhënë ndihmën e parë. Me anë të saj, mund të parandalohen gjakderdhjet, lëndimet e kokës, bustit kurrizor, barkut dhe lëndimet e shkaktuara nga goditjet e trupit me sende të forta. Ndihma e parë është një nga programet kryesore të gjitha shoqatave të Kryqit të Kuq dhe të gjysmahënës së Kuqe. Edhe në Kryqin e Kuq shqiptar, programi i ndihmës së parë është një nga prioritetet. Po shturës të Rogozhinës, prej vitesh tregtohen mallra të ndryshme dhe bakti që shpesh herë terren aty në mes të Baltës dhe të Plurit. Bashkia e Rogozhinës është zgjobitur nga AKU për mungesën e kushteve në treg, por ende nuk është ndërhyrë për sistemimin e tregut. Tregu i Rogozhinës është një ndër më të njohurit për një pjesë të Shqipërisë së Mesme, Myzeqes apo Beratit e Skraparit, por realisht ky vend nuk ka asnjë element që mund të quhet treg. Është një vend poshturës së Rogozhinës, ku grumbullohen tregtarët dhe shesin mallrat e tyre e bagëtit, të cilat hera herës i therin aty. Prej më shumë se 25 vitesh, rituali përsëritet çdo të shtunë në të njëjtin vend. Persona që hynë e dalin në këtë treg, ata që vinë nga zonat e afërta por edhe nga rrethet më të largëta, thonë se Bashkisë Rogozhin i intereson që të marrë tarifën për çdo kokë bagëti, ndërsa shihet qartë që aty nuk ka asnjë investim. Por administratori i tregut thotë se kjo situatë është e përkohshme, pasi shumë shpejt do të ndërhyet për sistemimin e tregut. Pak ditë do ta shikoni tregun, nuk do jetë në këtë gjendje. Për momentin nuk kemi hap hapësirën për bezmatet, do hapet hapësira lartë e ura për bezmatet, kjo do mbetet vetëm treg baktish. Edhe do punojë dritat janë bërë, instalimet me të gjitha, kemi marrë korrent, kemi marrë matat me roje, me port, me të gjitha. Edhe atje do bëhet tregu për tropat e reja, për këto që bien për. Autoriteti kombëtar i ushqimit e ka gjobitur Bashkinë e Rogozhinës për mosplotësimin e kushteve të tregtimit në këtë treg, i cili është kthyer në një rrezik potencial për konsumatorin. Qyteti i Selanikut është përfshirë nga protesta të dhunshme pas ditën e së shtunës, ku shumë qytetarë kanë dalë në tubim kundër marrëveshjes së emrit që pritet të arrihet mes Greqisë dhe Maqedonisë. Qytetarët grek mendojnë se kjo marrëveshje nuk i sjell atyre asnjë të mirë, por përkundrazi ata thonë se shteti fshin del përfitues. Protestuesit janë përreshur me forcat e policisë përpara fjalimit të kryeministrit Aleksis Tsipras. Mediat vendase raportojnë se protestuesit kanë hedhur gur dhe objekte të forta në drejtim të policisë, ku ka pasur edhe disa të plagosur mes tyre. Ndërkohë edhe policia është përgjigjur me gaz dociellës ndaj protestuesve, ndërkohë që grekët prej disa javësh protestojnë kundër marrëveshjes. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka zhvilluar një vizitë në Shkup në mbështetje të referendumit për çështjen e emrit me Maqedoninë. Merkel i ka bërë thirrje popullit maqedonas që të votojnë dhe ta shfrytëzojnë këtë mundësi historike. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka vizituar sot Maqedoninë, vizitë kjo që përkon me 27 vjetorin e pavarësisë së vendit. Kancelaria është pritur me një ceremoni solemne në Shkup. Merkel është takuar fillimisht me kryeministrin e Maqedonisë, Zoran Zaev, të cilët më pas dolën në një konferencë të përbashkët për shtyp. Kancelaria gjermane Angela Merkel ka theksuar se referendumi është i rëndësishëm për të ardhmen e Maqedonisë, duke e cilësuar si një shans historik. Ajo tha se në takimin me kryeministrin Zoran Zaev ka folur jo vetëm për marrëdhënie dypalshe në fusha të ndryshme, por edhe për atë që do të ndodhë më 30 shtator.
Referendumi është mundësi për hapjen e dyerve të vendit tuaj për të qenë pjesë e Bashkimit Evropian dhe NATO-s. Nevojitet shumë punë, por parakushti është referendumi më 30 shtator. Nuk dua të përfshihem në punët e qytetarëve, por bëhet fjalë për një shans historik. Mos qëndroni në shtëpi më 30 shtator, por shfrytëzoni të drejtën tuaj demokratike për të votuar. Merkel u shpreh më tej se nuk do takohet me presidentin e Maqedonisë Gjorgje Ivanov, por vetëm me liderin e opozitës, kreun e VMRO DPMNE-s, Mickoski. Kancelaria gjermane u pyet edhe për idenë e shkëmbimit të territoreve në rajon. Në aspektin gjerman dhe europian kemi interes për një rajon të qëndrueshëm. Kjo është shumë e rëndësishme edhe për stabilitetin e Europës dhe të Bashkimit Evropian. Është shprehur Merkel teksa shtoi se integriteti territorial është kyç për rajonin. Ndërsa kryeministri i Maqedonas e ka cilësuar historike vizitën e kancelares gjermane. Unë jam shumë falenderues dhe shumë i lumtur që kemi aleat me të cilët po ndajmë vlerat e njëjta. Gjermania është një nga mbështetësit më të mëdha të aspiratave tona, që të bëhemi antar me të drejtat barabarta të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Kjo mbështetje ka shumë rëndësi për ne. Angela Merkel është kancelaria e parë gjermane që viziton Maqedoninë pas vizitës së kancelarit Gerhard Schröder në vitin 1999. Vizita e saj është në mbështetje të referendumit për emrin i cili do të mbahet më 30 shtator. Sa kaq këtë javë në Maqedoni kanë shkuar edhe lider të tjerë si kancelari austriak Sebastian Kurz dhe sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg për të njëjtin qëllim për mbështetjen e referendumit për marrëveshjen me Greqinë. Liderët në fjalë kërkojnë që populli i Maqedonas të votoj pro marrëveshjes së arritur në Presp, sipas së cilës emri i ri i Maqedonisë do të jetë Maqedonia e Veriut. Market ka inauguruar filialin më të ri në zemër të kryeqytetit pranë rrugës Myslimshyri. Standardi i lartë i shërbimit, cilësia e pakrahasueshme dhe ofertat speciale Blinjo Mer 2 kanë ofruar qindra qytetarë në ditën e hapjes së madhe. Market vjen edhe këtë herë me një gamë të gjerë produktesh për të gjithë ata që dëshirojnë një cilësi të pakrahasueshme. Market, një prej rrjeteve më të suksesshme të marketeve në Shqipëri, ka çelur këtë të shtunë filialin më të ri në zemër të kryeqytetit. Qindra qytetarë kanë rendur për të përfituar nga ofertat speciale të Marketit më të ri në rrugën Myslimshyri. Organizatorët e eventit kanë krijuar një atmosferë të mrekullueshme për të gjithë të pranishmit, ku nuk ka munguar muzika dhe argëtimi. Filiali i ri erdhi si nevojë kërkesave të shumta të konsumatorëve të zonës. Market vjen edhe këtë herë me një gamë të gjerë produktesh për të gjithë ata që dëshirojnë një cilësi të pakrahasueshme. Nëse vizitoni qoftë edhe një herë të vetme këtë rrjet të suksesshëm, do të mbeteni përgjithmonë klient besnik të tij. Market zeron aktivitetin e tij duke hapur pikën e radhës në zonën e Myslimshyrit në Tiranë. Market sjell për të gjithë klientët e tij oferta speciale dhe një gamë të gjerë produktesh mjaft cilësore. Market nuk ndalet duke rritur shërbimin dhe cilësinë e tij, ndaj fton secilin klient ta vizitojë dhe sigurohem që do mbetet klient besnik i Market. Me inaugurimin e degës më të re të këtij rrjeti prestigjioz, klientët kanë shpejtuar e kanë mbushur shportat plot. Ata kanë pasur mundësinë e artë për të marrë 2 produkte, duke paguar vetëm një në hapjen e madhe të Marketit më të ri. Në vitin 2010, Market ka filluar aktivitetin e tij e duke u zgjeruar çdo ditë më shumë, sot numëron plot 15 filiale në mbar vendin. Vetëm në kryeqytet ka plot 9 degë të këtij rrjeti prestigjioz, por nuk mund të lihen pa harruar edhe filialet e tjera në Korçë, Librazh, Bilisht dhe Shëngjin. Standardi i lartë i shërbimit, stafi mikpritës dhe tregtimi i produkteve cilësore me çmimet më konkurruese në treg, ka rritur interesin e konsumatorëve çdo ditë më shumë. E mbyllim edicionin me një njoftim të rëndësishëm për të gjithë teleshikuesit tanë. Ditën e hënë mbyllen transmetimet analoge dhe digjitale në të gjithë qarkun e Tiranës dhe të Durrësit. News24 njofton shikuesit e vet se transmetimet e tij mund t'i ndiqni në platformën RTS dhe Digital.
Të gjithë teleshikuesit që ndjekin transmetime televizive përmes teknologjisë analoge duhet të pajisen me dekoder digital toksor të tipit DVB-T2 universal ose të jenë të pajisur me aparat televizori që ka të inkorporuar dekoderin e këtij tipi. Ndërkohë, për më tepër informacione, mund të klikoni në faqen tonë internet balkanoe.com, mund të lexoni gazetën shqiptare ose të ndiqni live News24. Bashkë më pafshim.